Përshëndetje. Përshëndetje. Miru pafshim. Miru pafshim. Po. Po. Jo. Jo. Faleminderit. Faleminderit. Ju lutem. Ju lutem. Më falni. Më falni. Përshëndetje. Miru pafshim. Po. Jo. Faleminderit. Ju lutem. Më falni. Një. Një. Dy. Dy. Tre. Tre. Katër. Katër. Pesë. Pesë. Gjashtë. Gjashtë. Shtatë. Shtatë. Një. Dy. Tre. Katër. Pesë. Gjashtë. Shtatë. Tetë. Tetë. Nëntë. Nëntë. Dhjetë. Dhjetë. Sa. Sa. Njoh dikë. Njoh dikë. Pushime. Pushime. Emër. Emër. Tetë. Nëntë. Dhjetë. Sa. Njoh dikë. Pushime. Emër.